para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Sensacioni i këtij edicioni të shtëpisë më të famshme në Kosovë, Donna James, ka thyer çdo rekord për sa i përket hashtagut në TikTok me emrin e saj. Për herë të parë ka folur nëna e saj, e cila ka qenë përkrahëse më e madhe e Donës që ajo të marrë këtë udhtim. Është shumë e vërtetë, e Dona më mori në telefon dhe më tregoi që ka marrë një ftesë për në shtëpinë më të famshme në Kosovë dhe tha nuk e dija të shkoj, atë mos shkoj. Unë i thash, e Don, po, shko, ti ke qenë edhe në emisionet e Gjermanisë dhe e di që ja del. Le ta shohim njerëz si ka qenë puna jote dhe si është deri sot, filloi rrëfimin nëna e Donës. Nëna e saj tregon që vllai e Donës kishte menduar që nuk është ide e mirë sepse mendonte që populli shqiptar do ta prajë gjikonin dhe kjo nuk do të ishte mirë për Edonën. Më tutje e tregon që kishte insistuar që ajo të hynte në këtë format, duke pasur besim të plot që ajo ja del. Sa i përket pjesës së babait të Edonës, ajo rrëfen që pas ndarjes nuk kanë pasur keq kuptime. Ne jemi kuptuar shumë mirë dhe kemi pasur raporte të mira, tregon nëna e Edonës.